Ku je? Po qa do bëj unë? Po, e veni lodhe mi emër, burë, se si jeni kush i di se qa. Thash të një gjë unë. Ku është problemi? S'po mburrem ku jam këtu, dha, për shoh punët e mia. Pa mirë, mirë, shu je robi mirë, ti nuk dukesh robi keq. Po ofendoj njeri asaj njeri. Qa mendimi ke për Maduron? Maduro mirë bëri që e hoqën, se na nxiu jetën, doja të kaloja Venezuelun, po tani një pyetje, ta bëj një pyetje unë. A ta bëj një pyetje? Ah, Pse s'bën loj me mua, se kuptoj. E, a vërtet se me 20 euro ha buki java ti ku jeti? Ha, po çohet bëjmë një loj bashkë edhe flasim. E do me fitu në i lekti? Po, tu me Mirë. bënoj lekun, pse me Mirë, mua ta s'bën loj dhe me e tjerë bëj të me bën? dënim. E bëj me dënim. Hajde, Qofse me, me qa duash ti, hajde. Mirë, do Çohet, gjy, po u po unë do gjy 5000 pikë, po unë me ti do i kapësh byth në njonës. Hajde, direkt, çohe lojën. Hajde. Do i kapësh Do byth, ka, dhe? direkt ku të duash ti dhe ta puth. Okej, hajde. E kam gati këtu njerë, ja këte të parën. Po jo atë, që është e varikarse. O dha, s'ka rëndësi, a e lam, do kap Jo njerën. atë, o zemre. O dha, po shikoj e bythë qa bythë e ka, shikoj e pak, na. Ja, byth është paskore, më të mirë i kam unë. E, nuk Po, qa është e burr. keqe. Ajo si burr. Ja, këtë duash ti. Kap edhe tira. Do thom unë, Kam do tek thom teja unë. sinjorën atje, sinjora. Do thom unë ka do kapësh. O çuna! Vazhdo gjuni ca më shumë mos ma lini e çuna. Do thom unë ku t'ja kapësh. Come? ¿Quién es? Tengo hombre mucho. Atje të vdek për buka ti rraca me lodh në Kolumbia. O çuna, mos e lini ere, gjuni ere çuna. Se na iku e dha. O çuna e o gaj. O ciao amigos. Amigos. Kujdes se të therim thik ato. Ja, më kafshoj njeri thik mua, ja, shikoj këtu, më kafshoj, ja. Hajde. No, grazie amico, per momento no. Po qa do bëj, ai s'do më gjoj mua, se unë s'kam... Unë jam pozitiv, vlla, nuk më gjuan njeri mua. Po s'mërzitesh atje ti o vlla që rrin atje? Jo, vlla, për zoti se do ikin në Meksik tani unë, do ikin Culiacan, javën tjetër. E? Do ikin në Meksik, në Cancun. Está en Cancún, claro. Po atje, Yo también. po atje me 20 euro që i pill? Po, 60 euro dy buza tër natën, po, 70 euro, 80 maksimumi. Varet nga situata. Venga, amiga, por favor. Si, grazie. No, usted no. E, po ku Ja. ke Spanjën? A ke Spanjën afër nga aty? Jo, jo, Spanja është 10.000 kilometra larg që këtu. Ja, morë, ja. O çuna, na gjuni në gjere, qa bëni a dha? Na bëni, o çuna! Ma il mio panino, dove sta? Ky je toka këtë vlla. Eh? Je toka këtë shoku. Jam protokoll? Qa ishte e dha? Thash, thash ti je toka këtë re. A, jeto kam kot. Po se kush jet... Po mire unë jetoj kot, qa të bëj, aj di unë dha, s'kam... Po qa po në ti o shoku, nuk mërzitesh aty ti? Unë jam i lodhu dha, s'kam lek, jam halexhi, nuk... Aq kam takat, qa të bëj unë dha. O vlla, po thoma nuk lodhesh aty, nuk mërzitesh. Po tani, qa do bëj unë, ha në i panine këteja, në i salcice, shtykon, qa do bëj, aq mundësi kam dha. Shi si po sikur bjen të në lata me malt ne gjasi me stil. Jo, unë s'bie gjë, dha, unë jam halexhi, o dha, unë e kam deklaruar, TikTok. Unë s'jam i fort, dha. Nuk s'jam, unë rri për qef, shikoj jetën time. E, Flas realitet. Po. ta bot kila të bardhës atje, i kile të bardhë. Këtu një kile bën 1500 euro. Kile mielli. Miell gruri. Jo, ajo, buke grurit. O çuna! Eci sa më shumë era burri dheu, qa bëni kështu edhe, mlatara, o çuna! Jo, se kot s'rrin atje ky, se na i madh e merr ky. O çuna! Na gjuni në avion privat, are vlla. Po i na dje kjo se na i madhe merë kjo. Na gjuni në avion privat, are vlla. Në avion privat, are vlla. Si bo, sikur është në hallë, sikur të vdek për bukë. O vlla, unë jam hallexhi, unë thash, nuk merrem unë me gjëra të tilla, vlla. Lej ça thon njerëzit. Njerëzit aty rrejnë, vlla. Qa pse rri në Kolumbi? Po rri për qef, vlla, kam bret ja katër shtete unë. Kam qenë në Ekuador, në... Ha, Póngase de este lado, por favor. ha, A los carros. Lo carro. Ja, vlla, shiko tregoj që këtu na. Pa dhe një lodhe. bro. Ma il mio hamburger, signora, arriva o no? Per favor, signora. Po çuna, qa bën jera, vlla? Gjuni në gjere, çuna. Ku t'jo dorën mbyll tani? Jo dorën, o vlla. Si dorën, o vlla? Pa jesh me pantallona, o vlla. Signora, ja t'ja fus dorën, na. Ja kapa, na. Posso farti un saluto aquí? Ah, no, scusa. Ja futa tani u mërzit, e gjuajta në plem për zotin. Në pyll tani. Ja futa kështu me plem, si ja fute ti çfarë? Tha mua qetësohu, qa ke? Për zotin. Signora, ho fatto una scommessa con lui che ti devo... Signorina, non ti incazzare, stai tranquilla. Ja futa tre herë, jo një herë, me plem. Edhe ajo u mërzit, më kapi dorën mua. Për zotin. Për kokë plakut ja futa, s'po të rrej. Nuk gënjej, se s'ka motiv me të rrejt, e kupton. Ja futa në plem, tha mua qa bën, tha. Ja. Tre herë e qëllova, kështu, pam. E beti apo Sa jo? e lodh me qenë nga jo. Ore ja futa në byth tre herë. Do bësh me loja si e ke qefin, vlla. Ja, ball e bom një, ball. Vetëm mos na sha, vlla, se ne jemi pozitiv, vlla, të lutem. Për Ta, zotin. vje keq, të rritë zotin. Jo, se je robi i mirë, vlla. Edhe ka bëre, po nuk ka mua mos sha se unë jam pozitiv, vlla. Uri Faleminderit. Ha. Miru pafshim, kalosh sa më bukur. Gjithë mirë. Kalosh. Sot di si rrinë atje, si s'mërzitet e rëpë. I fort është. Një mërzit ne në Europë, të shkia motrën. Jam bo tym. Se mori paninë, la përgjiths. Po normal se me mallër burr, se për çak rrin atje, i sa rrot kaj me një kot. Po merr mall atje burr bo kur lyp gifte në TikTok. Po si s'ka lek, si s'ka lek më kthyer se 1000 euro kthehet. Hi, Hi. you play a punishment? Okay, punishment. Okay, you twerk, okay? You have shorts? You have shorts? Yeah. Ka super pasurinë të ri, po normale. Okay, go. Go twerk you. Okay, baby? Oh my God. Yes, exactly, but twerk, but twerk. Hey, Wait. Oh, the game is not done. Hey, no joking you, you go to work, okay? Hi, Jorgo. Have a card. Si fsharë më pjo. Ka lokal në Suedi, ha? Ma bërë se kja vari karse. 3 orë me kësoj që i fsharëpt. E thot për ty si rri në Spanjë, për që me bo? S'kam linjë unë si kur gaj. Ka Fabiani.